Ndonë se në rrugën që lidhë Cerujen me qytetin e Klosit është ndërhyrë nga anë e bashkisë duke e shtruar me zhavor, mjetet e tonajit të rënd dhe uj po e dëmtojnë sërisht. Ky aks rrugor ishte këthyrë në një makt për banorët e zonës të cilët të viznin në të me mjetet të vogla, por me ndërhyrën e bashkisë gjendja u stabilizua. Ndërko banorët e zonës dhe udhëtarët kërkojnë që rruga të vijojë të rimbahet kështu, pasi në të kundër do të kthehet shumë shpejt si më parë. Kariku me çakull e kanë kariku, rrugës dalin, ferra spresin kanale dhe, ujtin rrugë për ditë, spresin kanale, me zhavur po, për se kam mirëmajt. Firme dhe ta karikin me çakull, më qumë të senato, për ditë tralet në rrugë. Mehmet Kyr është shtetas turk që jeton në vendin tonë, a i shprehet se rrug të tila në Turqi është vështi të gjesh dhe sugjeron që kjo rrug të asfaltohet për të mos u kryuar më problemet të tila. Këtu rruga është sopa, është në rruga fshatra, është gropa, ka shumë gropa. Këtu ka nevoj asfaltime, ka nevoj shumë gjana, është fshatra këtu. Kushe ka për shumë një sëmunja një cimur, është duhet me qënë spitale, ka nevoj. Shumit se rruga Turqia është me asfaltime, ose me qësa jo asfalt me zhavarë është. Rruga mirë Turqia. Duhet o asfalt ose me vuni me shtri zhavar. Ky aks rrugor rural shërben për banorët e disa fshatrave në bashkinë Klose, të Pleshës, Patinit dhe Cerujës.